Urmai nuk është fest, por protest për antarët e forumit rinor të Partisë Demokratike në Shkodër, të rinjtë e FRPD-s në ditën ndërkombëtare të punëtorve, përmes një proteste paqësore kërkuan llogari për mosmbajtjen e premtimit të qeverisë për hapjen e 300.000 vendeve të reja pune. Antarët e FRPD-s në ditën e 1 majit kanë kundërshtuar çdo formë dhe mesazh të simboleve komuniste duke i thënë jo 1 majit të proletariatit, ndërsa kanë fajsuar papunësinë për ikjen e shqiptarëve drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Ndërsa në qytetin e Lezhës, qindra qytetarë kanë festuar 1 maj në kalan mesjetare në tingujt e këngëve dhe vallëve popullore nga artistët e qytetit. Të favorizuar edhe nga dita me diell dhe temperaturat e larta, qytetarët kanë shfrytzuar 1 maj edhe për të bërë piknik me familjet e tyre.